reagim të zotit Ali Beaj dje që e konsideronte deri diku dhe vepër penale për përfshirjen e emrit logos së Partisë Demokratike? Po, duke cilësuar si falsifikim dhe përdorim të simboleve të Partisë Demokratike nga persona të pa autorizuar, zoti Ali Beaj ka lëshuar akuzat forta, nëse mund të cilësojmë kështu, pasi është dorëzuar kërkesa mbrojtjes djeshme e koalicionit Bashkë Fitojmë. Mbetet për të parë në fakt se cila do të jenë hapat ligjorë që do të ndjekë zoti Ali Beaj si në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për ta kundërshtuar regjistrimin e këtij koalicioni, por ndoshta edhe në organet e tjera ligjore kompetente për të, ndoshta për të hapur ndonjë proces ligjor të mundshëm për të ndjekur këtë çështje, të cilën ai e ka quajtur edhe si një falsifikim të dokumentave dhe përdorim të paautorizuar të simboleve të Partisë Demokratike, subjekt të cilin ai tashmë e drejton me një autorizim të dhënë nga zoti Lulzim Basha, i cili figuron të jetë kryetari legjitim i Partisë Demokratike gjithmonë, si duke ju referuar regjistrit kombëtar të partive në gjykatën e shkallës së parë të Tiranës.